Tash, çka do me thonë ti me këtë sen? Nuk e di, veç sot ke aktru shumë, shumë, shumë. Asnjëherë s'më ke thonë, je mirë, faleminderit, o je lun, du shumë. Asnjë fjalë të mirë s'ma ke thonë sot. Diçka këtu s'o puna mirë. E ça ça veut dire quoi, ça veut dire? Ouais, non, c'est pas bon. Diçka këtu nuk është në rregull, jam të ditë. E çka do me thonë kjo? Ti kallzëm çka do me thonë. Çka ki? A të fund me naj femën tjetër? Se më do më, jam bo e trash, jam bo si balin, që është jam shtatzone, se më do mu. C'est ça? Se vesh ti kje? Je suis grosse, c'est ça? No. S'do me thonë që s'tam një ditë që E pse s'më ke thonë? Se t'jam dy. Po s'të kom thonë në mëngjes. Jo, s'ke thonë. Të kom thonë, po kja mm -hmm. Shtatzania, po edhe pi harron do sene tash për gjithë shtatzan. Jo, shtatzania mu mi ka qilë sytë, se jam të po që ti mos e tu më dosh si ma herët. Ku hini, ku dol. Po. J'ai remarqué, e kom pa. Po. Ba, ouais. Okej. Të bizar. A di shka, mami s'po furi se në heq, hec. Trusja gjumë. Pa, peshe, qëtu janë problemi? Qysh s'po thu sen? E çka me të thonë? Qash dush me kërku falje, më shku me mbli lule dhe kifle. E të mora një natës po kërkoj falje, hec, hec, hec. Hec. Po, do s'ki faj te, kam fajon. Allah, o Allah, rumi ment, rumi ment.